Serbia nuk do të një as drejt për drejt apo tërthorazi pavarësin e Kosovës dhe me të his politika përgjeshme nuk mbështetet në mite lutemi për paqë sepse dim se qëfar pasoja është katastrofike si lufta, janë disa nga mesajët më të rëndësishme nga raporti presidentit e Serbis Aleksandar Vučić, të cilin e prezentoj sot deputetëve në kuvendin e Republikës së Serbis. Vučić kërkoj nga të gjithë qytetarët e Serbis që të jenë racional dhe realist të din se qëfar është e mundur dhe të mendojnë se si të mos u alën problemet të rëfshëguara fëmijëve tanë. Jemi në një moment kur Serbia është ekspozuar ndaj sfidave të mëdha të sigurisë për shkak të veprimeve të Prishtinës, rreziku është i afërt, objektiv dhe serioz. Për këtë mund të dëshmojnë më së miri përfaqësuesit e popullit të institucioneve serbe në Kosovë dhe Metohi që janë sot këtu. Serbia nuk ka ndikuar në gjenerimin e krizës në asnjë mënyrë. Jemi ende të përkushtuar për dialog, tha Vučić. Ai theksoi se bota perëndimore nuk dëshiron të respektojë parimet e KB-së dhe rezolutën 1244. Ky është problemi më i madh dhe e vetmja gjë që mund t'i referohemi, as nuk do të na dëgjojnë. Thonë se gjërat kanë ndryshuar siç e shihni ato që po ndodhen në Ukrainë atëherë, rendi i OKB-s nuk ka ndryshuar, theksoi Vučić dhe theksoi se sado e vështirë të jetë për ne, do të mbahemi mend një kombi vogël i lirdashës në zemrën e Evropës që ruajti rendin e Kombeve të Bashkuara dhe të drejtën ndërkombëtare dhe se pavarësisht gjithçka ai ruajti lirinë e vet. Serbia nuk ka asgjë për t'i referuar. Serbia do të mbrojë veten dhe popullin e saj, por Serbia këtë mund ta bëjë vetëm duke mbrojtur të drejtën ndërkombëtare dhe ne duhet të jemi këmbëngulës në këtë, ka përfunduar presidenti i Serbisë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić gjatë prezentimit të raportit për Kosovën dhe Metohinë në seancën e asamblejës speciale tha se edhe shteti i tetë së shpejti do të tërheq njohjen e Kosovës. Ne po luftojmë për Kosovën dhe Metohinë tonë me të gjitha frontet. Përgjigja jone është vendimtare dhe efektive ndaj përpjekjeve të Prishtinës për t'ju bashkuar organizatave ndërkombëtare. Besoj se së shpejti do të kemi edhe shtetin e tetë që do të tërheq njohjen e Kosovës. Do të kemi bisedime edhe javët e ardhshme. Presidenti i Serbisë shtoi se për momentin ka më shumë vende që nuk e njohin Kosovën se sa ato që e njohin. Mbrëm ka ndodhur edhe një tjetër sulm ndaj serbëve në Kosovë në Babin Mos në afërsitë e obeliqit Babe Bir. Sasha Mitrović dhe Nemanja Mitrović janë sulmuar nga një familje vendase shqiptare e cilë e ngacmonte për një kohë të gjatë, njoftoi zyra për Kosovë dhe Metohi e qeverisë së Serbisë. Sipas dëshmitarve okular, Nemanja është përgjuar në rrugë nga sulmuesit që është afër familja Shabani, ajo që tashmë ka sulmuar djalin e vogël të mitur të Mitrovićit, më pas gjatë pashkëve e kanë përgjuar në rrugë dhe e kanë kërcënuar me thikë dhe fëmijë, vetëm fatmirësisht nuk ka mbetur i lënduar. Avdullah Shabani njihet për keq trajtimin e serbëve dhe banditizëm në këtë vend, por ka vite që po kalon pa sanksione. Është e qartë se nuk ka sanksione adekuate për sulmuesit e serbëve dhe për këtë zyra për Kosovë dhe Metohi kërkon dënimin më të rreth për autorin thuhet në njoftim. Babe Bir si shtuat janë transmetuar në KBC-n e Prishtinës, dërsa gjatë natës janë transmetuar në KBC-n e Kosovska Mitrovica si pas informacioneve jo zyrtare, dy shqiptarët me styre edhe sulmuesi janë arrestuar dhe i është caktuar masa ndalimit pre 48 orësh. Në stacionin policor në Vilish thonë se nuk din asgjë për këtë rast. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi i qeverisë së Serbisë Petar Petković ka thënë të ditur se mjekët e KBC-s në Mitrovicë kanë njoftuar se sulmuesi i mbrëmshëm Nemanja Mitrovićit nga Babin Mosti është terror me thikë në qafë, tregon se për çfarë bëhet fjalë për një tentativë vrasje. Nemanja, ashtu si baba i tij Sasha, do të kenë kujdesin më të mirë të mundshëm nga mjekët tanë dhe zyra për Kosovë dhe Metohi do të ofrojë ndihmë juridike për familjen në mënyrë që sulmuesi Shabani të mbaj përgjegjësinë për krimin e tij, tha Petković. Përfaqësuesi i fshatit Babin Most, Goran Dančetović, tha se vendasit janë të shqetësuar në sulmin ndaj Nemanjës dhe Sasha Mitrovićit, duke shtuar se ky është incidenti më i rënë në serinë incidenteve që kanë ndodhur në fshat që nga vrasja e Milutin Trajkovićit në vitin 2000.
Sot fillon sesioni 77 i Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në kuadër të sesionit të rregull vjetor. Tema seancës gjatë së cilës presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të merë pjesë në debatin e përgjithshëm me 21 shtator që është momentu kryesor zgjidhja transformuese për sfidet e ndërlikuara. Sipas OKB-s, tema buron nga njoja se bota është në një moment kritik në historinë e Kombeve të Bashkuara, për shkak të krizave komplekse dhe të ndërlikuara, duke përfshirë pandemin COVID-19, luftën në Ukrainë, sfidat e pa preceden humanitare, një pikë these në ndryshimet klimatike, si dhe të gjitha shqetësimet më të mëdha për krisnimet ndaj ekonomisë globale. Zëvendëskryeministri i Kosovës Besnik Beslimi tha se Kosova është duke bashkëpunuar me shtetet anëtare të Bashkisë Evropiane në lidhje me liberalizimin e vizave dhe se çështja do të zgjidhet së shpejti, transmeton Ekonomia Online. Kemi bashkëpunim me çdo qeveri nga 27 shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe po i zgjidhim të gjitha dyshimet lidhur me procesin e liberalizimit të vizave, jemi të bindur se kjo çështje do të zgjidhet së shpejti, tha Beslimi. Moti sot do të jetë kryesisht me diell me erë të dobët dhe mesatare. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë deri në 26 gradë Celsius.